Kishte kamera përballë shtëpisë. Ato të rrugës kryesore I ke këtu. Edhe pamjet nga kamera kryesore e shtëpisë ti mungojnë. Ku I di unë këto gjëra? Unë vetëm kur pash kronikën tënde e kuptova rëndësinë. Pse I nxore? Nuk e kishin lënë kështu. Po t'ishte përgjigjur në telefon do t'ishin marrë vesh. Mund të ketë qenë Berti. Janë disa informata që nxorë aty para disa ditësh. Nga ana jonë, janë sekret. Ku I morë? Dikush I lënë në redaksi. Po nuk u identifikua. Dhe ju I verifikuat? Sigurisht. Ku? Zoti prokuror, unë nuk mund të zbuloj burimin tim. Por ju siguroj, I kam verifikuar në shumë burime. Pasi nxorën televizor, ju erdhi një mesazh kërcënie. Jo. Jo. Nuk e asnjë ide se kush mund ta ketë bërë? Fare. Dëgjuat Krisma? Mund të ma përshkruash pak momentin? Unë dola nga makina, rruga ishte bosh, në gjitha shkallët e hyrjes mbrita në derën time, në cora Chelsea, për hapur derën në atë moment. Dëgjova të shtëna, qamat që u thyen, u shtriva në tokë nga frika, ashtu kam dënjur derisa dëgjova sirenat e policisë. Pastaj doli një komshi.
Ajo ishte. Dëgjova zhurmë makina? Po. Dëgjova zhurmën e një makine që po largohej me shpejtësi. Motore çfarë isha? Domethënë, arritët të dallonit nëse ishte benzinë apo naftë. Besoj. Nga zhurma ishte një makinë me fuqi motorike 3.2, kami automatike. Nga mënyra se si u xhiruan gomat, jam e sigurt që ishte një Foristrad benzin. Kishte një riprez. Besoj, benzina ka riprez. Zoti prokuror, ky është zonim privatësie. Jeni sigur që keni të drejtë ta bëni? Si bëmna? Në erën nga burime të pa identifikuara. I verifikuat? Tashti e gjithë kjo që po bëjmë është për t'ju mbrojtur ju. Kujtimi s'ka asnjë lidhje me këtë ngjarje. Lutem lëreni të qetë. Është thjesht shok. Ose burime juaj. Kjo është përshtypja juaj. Do na ndihmonte shumë për zbardhjen e çështjes, nëse do na jepni ndonjë informacion. Kuptohet? Për të mirën e juaj. Ju faleminderit. Mund të largoheni. Jemi gati? Dje në mbrëmje, është qelluar me armë zjarri Kalashnikov mbi dritaret e banesës së shtetases Elva Boga, me profesion gazetare. Policia e shtetit, pas mbledhjes së provave dhe materialeve video nga vendi i ngjarjes, ka zbuluar se autorët që kanë qelluar me armë janë larguar nga vendi i ngjarjes me një makinë tip Volkswagen me targa AA 354 CD. Nga hetimet rezultoi se ky mjet i përket shtetasit Albert Vela, i dënuar më parë me burgim të përjetshëm, por i liruar së fundi nga gjykata penale. Automjeti u gjet më pas i djegur në periferi të Tiranës. Shtetasi Albert Vela është shpallur në kërkim nga policia e shtetit si dyshuari kryesor i kësaj ngjarje. Faleminderit.
Atëherë këto duhet të merrni 3 herë në ditë nga 3 kokra. Pavarësisht përmirësimit, mendoj që bambain duhet ta kishin mbajtur dhe në një ditë. Ishim në rrugë të mbar. S'ka gjë se do kujdesem në shtëpi. Shumë faleminderit. Në rregull, ju e dini. Por mund të japim një aparat oksigjeni me vete dhe ju asjell ambulanca për çdo të papritur mund t'ju duhet. Jo, nuk ka problem se do ta gjej një mënyrë. Dgjoj, mënyrat i kemi ne këtu. Shefi para se të ikte në Austri më la porosi të kujdesesha për babain tuaj në mënyrë të veçantë. Kështu që mos u ndjeni në borxh. Nuk ka borxh më të madh se jeta. Jeta është mbi gjithçka. Kështu që për çdo gjë më merrni në telefon, unë do t'ju përgjigjem, më lajmëroni. Ju vafë mbar të shkuara, ambulanca po ju pret. Faleminderit. Ju vafë mbar. Të mbuloje me zërin tim. Po, shumë. Mbarova kërnyrë? Po. Mirë. Të duhet të shkosh në bashki. Pas janë ka një konferencë shqipë. Për çfarë? Nuk e di. Edhe mua mu duhet pak çudi. Ata s'kanë bërë kur konferencë shqipë një të orë. Mua do s'më kanë marrë në telefon. Edhe kjo është e çuditshme. Pse duhet më një mua, duhet të flisim me ty. Gjithsesi unë edhe pak e mbaroj kronik. Dakor. Ta nxjerrim si speciale për lajm. Merru një herë me atë konferencë për shtyp pastaj flasim. Dakor? Florian. Mos më harro këto 3. Okej, këto 3 jo. Faleminderit shumë për përkushtimin tuaj. Pa humbur kohë, do doja t'ju bëja me dije se kompania fituese e tenderit tek liçeni për zhvillimin e atij projekti madhështor është tërhequr nga gara sepse ne nuk pranuam kërkesën e saj për shtimin e buxhetit të parashikuar. Por lajmi i mirë është që një tjetër kompani shumë e madhe, shumë e njohur në lindjen e mesme, është ofruar për të realizuar pikërisht këtë projekt me të njëjtin buxhet në një kohë rekord. Zoti kryetar, do bën një tender të ri? Jo, nuk ka nevojë për tender të ri, sepse me rregullin e ri të Këshillit Bashkiak, kryetari ka vendimarrje për projekte të rëndësisë të veçantë, siç është ky i liçenit. Zoti Lekan,
Firma që ka fituar tenderin ka paraqitur në bashki dokumentat e firmës partnere amerikane, e cila rezulton të ketë falsifikuar datën e krijimit, sipas të dhënave që unë kam marrë nga shteti amerikan. Ajo është offshore, nuk ka as seli. Kjo është arsyeja pse ju u tërhoqët nga tenderi? Fillove prap me këto telenovelat tuaja. Nuk më intereson se çfarë ju rezulton ju, zonja Ruçi, po fakti është që kjo kompani nuk do ta realizojë atë projekte që këtu biseda mbyllet. Po ju mbani përgjegjësi që keni shpallur fitues një kompani partneri së cilës është offshore? Ju lutem, pyetje të tjera. Zoti kryetar, po kur do të fillojnë punimet? Punimet do të fillojnë sapo procedurat janë mbyllur dhe të gjithë bashkë do të gëzojmë projektin e ri të drejtësisë së re. Faleminderit dhe punë mbar të gjithëve. Iljashti. Ku do të dalësh me gjithë këto sulme kundër meje? Paskund. Thjesht po bëj punën. Po e tepron. E gjithë zemërgjërsinë time, pavarësisht sulmeve të her pas hershme të tuat, unë mora në punë hyllin. Çfarë kërkon më shumë ti? Nuk e kuptoj ku do të dalësh. Unë jam gazetare dhe thjesht po raportoj. Po, çdo gjë ka një kufi. Nuk e kuptoj nga të buron gjithë kjo urrëtie kundër meje. Ne kemi qenë gjimnaz, kemi patur mendime të kundërta, po gjithmonë e kemi respektuar njëri tjetrin. E po siç e ke thënë edhe ti, gjërat ndryshojnë. Edhe shkeljet që bën ti e kalojnë çdo imagjinat. Edhe atëherë, edhe tani. Tani do bësh punën tënde si gazetare apo do futesh në politikë se po flet si ata mutrit e opozitës? Më mirë merru me punën tënde. Është sport i rëndë, kë nuk e përballon dot. Hiç mos ke merak. Se të gjithat i kam me prova edhe me fakte. Dëgjoj. Se kështu siç po përgjigjesh e siç po sillesh, meriton një përgjigje që do të jetë në dëmin tënd edhe të familjes tënde. E di. Të njoh mirë, e di kush je. Jo. Nuk e ke iden fare se çfarë të pret, po do e zbulosh shumë shpejt. E po nuk mund të bësh më shumë se ç'ke bërë. Artani na ka shitur. Pse? Çfarë do thuash? Bashkia sapo u tërhoq nga projekti. Edhe jam e sigurt që ka thënë Vasianit për planin tonë. Mirë, po qetëso. Edhe mos i thuaj asgjë Artanit, okay? Tani e gjithë puna jonë shkoi në plera. Mos fol me askëm. Kam diçka në mendje. Flasim kur të vish. Dakord. Ama ti ku je, më bur? Po hajde pra se po të presin. Ku është? Te lokali përballë erdha. Mirdita. Kristaqi. Po, më të presësh pak të lutem? Faleminderit. Faleminderit. Hyri që të shikoj mirë, se në ngryve gjaku. Si e? Gjallë këtë është zoti. Qëta fjallë? Shtove mirë, falë zotit. Unë. Qoftë me kaq.
Çfarë kishe? Doja të të pyesja në lidhje me projektin. Cilin projekt? Projektin e liçenit. Nuk e bëm dot. Ashtu siç e di dhe ti. Nuk na la Berti. Pastaj unë hoqa dorë, mora me bizneset e mia. Mirë, po çfarë ndodhi? Çfarë ndodhi? Se me sa kujtoj ti Blerimi ishit shumë entuziast për atë projekt. Nuk na la Berti pra. Dhe i kisha thënë kush e disa herë. Të kishte kujdes nga ai njeri. I kaloi të gjitha parunat e tij në emër të Bertit. Pastaj ai na kërkonte më shumë lek nga që kishim rënë dakord. Më ka bënë edhe një gjob të madhe. Kujton se do marri lek nga unë. Kujton se jam banku. Asnjë kokër leku nuk kam për t'i dhënë. Le të merret me ata që po e bëjnë tani. Kristaq, më thej që nuk ishe folur në telefon me Blerimi. Nuk kam folur. Më rezulton që ke folur ditën që vdiq. Disa ditë pasi gazetarja jonë Elva Boga përgatiti një speciale në lidhje me vdekjen misterioze të deputetit Zani, drejtarët e shtëpisë saj u qelluan me një armë të tipit Kalashnikov. Sipas versionit zyrtar të policisë, rezulton se atentatori ka qenë Albert Vela. Shpresojmë që hetimet e policisë dhe prokurorisë të zbardhin sa më shpejt rrethanat e kësaj ngjarjeje. Do kisha dashur të bëja ndërhyrje në lidhje me disa fakte dhe paqartësi në lidhje me punën tuaj. Si për shembull kemi ende një vdekje deputetit pasbardur, një vdekje e papritur. Janë duke u kryer hetime mbi rastin fjalë. Dhe nuk kemi asnjë informacion. Për momentin nuk mund t'ju them asgjë. Qartë. Edhe 2 tonë drogë që u kapën në kufin ndërkombëtar dhe janë të sigurt që kjo drogë vjen nga Shqipëria. Mendoj që këto janë insinuata. Nuk keni fakte, nuk është. Ju mund të gjeni, nuk është asgjë dokumentuar. 3.5 milion rrënjë kanabis të pasgjësuar në vendin tonë. 700 euro kilogrami për dijenin e... është 2 fishi kësaj sasie e cila është asgjësuar. Por 3.5 milion nuk janë asgjësuar. Dhe nëse do të bënim një llogarit të shkurtër apo të përgjithshme, miliardat e ardhura nga këto rrënjë kanabis janë të pakta prafërsisht 20% e prodhimit në vend. Më vjen keq. Tokat bujqësore tani më e vjen kuptojnë se me zonjë çfarë janë. Policia e Shtetit është edhe e juaja. Statistikat tregojnë se krimet vitet e fundit kanë rënë. Arrestimet e elementëve keqbërës janë shtuar. Sot në kohë rekord, Policia e Shtetit zbuloi mjetin me të cilin u larguan atentatorët e shpallja të kërkim. Kam një lajmërim nga Regjia Qendrore. Nga Regjia Qendrore më njoftojnë se kemi në telefon zotin Albert Vela. Ma konfirmoni? Po, faleminderit. Ju lutem, mund ta dëgjojmë në studio? Faleminderit. Alo? Alo, më dëgjoni? Ju dëgjojmë, zoti Vela. Ju dëgjojmë shumë mirë. Do që sot konferencën e drejtoreshës policisë. Po? Desha me i boj pyetje. Patjetër. Zonjë drejtoresh, sa e sigurt jeni ju se ato mjeti që u largun atentatorët e shihimit? E keni kontrolluar ju shasinë e makinës e gjona si këto? Kontrolloni mirë pra. Ma tani qitni përfundimet e ja keni fut kot nduket. Unë shko mos i lidhe me këtë atentat. A keni komente? Gjë tjetër për të shtuar, zoti Vela? Jesh do të avonoj përgjigjen që të evidentoj zonën nga ku po telefonoj, po unë sfidoj zonjën drejtoreshe dhe policinë edhe prokurorin që ta vërtetojnë këtë punë. Ato mjeti im është ke shtëpi e plagësime.
nuk ka lëviz nga shtëpia prej muajsh. Sot policia e shtetit në këtë deklarat ka shpif në eme. Edhe po të kisha mundësi kisha për t'i hudhë në gjyq për shpifne, po nuk e bojtot se më ka shpakë kërkim. Dhe më e rëndësishmja, se nuk zbuloni ju kush e vrau deputetin Zani. Ose gjetë do një më unë me këtë kjo. Falim. Na të pra merë në ju, mos u merë një me muko. Unë s'kom po gjojë. Falim, zoti Vela, ju po thoni që deputeti Zani është vrarë edhe nuk ka vdekur sipas informacioneve paraprake që kemi nga shërbimi policor dhe i jetimit? Alo? Zoti Vela, jeni më në linjë? Regjia, e kam akoma zotin Vela në linjë? Jo, me sa duket zoti Vela është larguar. Zëna drejtoresha e përgjithshme e policisë në një koment për faktet. E presupozuar sapo hedhura? Unë jam thjesht e trishtuar se në ç'nivel nivel ka mbritur gazetaria këtu tek ne. Ti japësh fjalë në live një kriminali. Më vjen keq që ne bëjmë detyrën tonë, jemi media e hapur, ne vetëm hedhim dritë ose më saktë hedhim opsione përpara publikut dhe pastaj gjykon ai. Ami, goce, që thot bodyguard? Kam rot në qika në tentatorët? Thot mirë si jema? Si ike nga shpia? Po Kristaqin si e kom? Si i shkojnë punën? Do me bo shumë të falë, a? Thuj mos i harrojmë ishte vjetëra. Po ti këtu rri gjithë natën? Me rast. Unë nuk dua të rish.
Mbrëma. Mbrëma. Pse hoqe babi nga spitali ku qova? Ai miku im tha që ka ndërprekurën dhe rrezikon me një shtëpi. Nuk e di njeri që qova unë atje. Çfarë do për me? S'po të kuptoj. Për çfarë duam unë? Tu thjesht me ndihmë. Faleminderit, nuk më duhet ndihma jote. Ti po shtrime me jetën e babës tate? Po ti do të shpëtosh jetën e Timeti duke më përdorur mua. Si? Atë nuk e di, unë nuk i di intrigat e burgut. Ti më pëlqen. Është ati nuk më pëlqen fare. Ti menon se kam bëhon atentati kundër Elbës? Nuk e di. Pyetje që ka shoqën ta dhe Elbën. Se i dashnori vetë polici është duku videon kush e qitë e vërteta. Rime i police që jep informacione. Po kësë radha i dha vetëm provat që blerimi zhelmu, jo kështë boni. Ka shduk videoni, ku janë me figurë ato që kanë taku blerimin për të funit. Këtë atentat e bon me marrasmo. Me heq vëmendjen nga vrasët e blerimit, kupton? Merë babin të qëmë spital. E në më nuk do në shofësh ma. Bravo. Patentën. Po ne për të kemi dalë, po të kërkojmë gjithandej. Ku mëra mua pija. Qa problemi ka? Po jemi familjarë për shkojmë në spital. Jo, asgjë, shef. Janë një çift, po çojnë babain e vajzës në spital. Lejtë të vazhdojmë, bro, mos e mbajmë shumë.